25 vjetë më parë, më 7 prill të vitit 1939, Shqipëria u pushtua nga Italia fashiste. Trupat italiane zbarkuan në 4 portet kryesore të vendit, në Durrës, Shëngjin, Vlorë dhe Sarandë. Në bregun e Durrësit, forcat italiane ndeshën në qendresën e një grupi jo të vogël ushtarakësh, patriotë shqiptarë të udhëhequr nga bazë Skupi. Por kjo rezistencë u shua në pakor për balë forcës ushtarake italiane dhe shpërbërjes së shtetit shqiptar. Bilanci luftimeve shënoi disa të vrarë, ndërta Mujo Ulqinaku që njihet dëshmori i parë i luftës nacional qeverimtare. Ndërsa luftëtarë të tjerë u arrestuan dhe u dërguan në burgjet e Italisë. Italianët që kishin hyrë në Shqipëri ekonomikisht, por edhe në fushat arsimore dhe kulturore, vendosën kontrollin në pjesën më të madhe të vendit edhe ushtarakisht. Ndërhyrja ushtarake e Italisë erdhi pas refuzimit nga ana e mbretit Ahmed Zog të planit të Mussolinit për kthimin e Shqipërisë në protektorat italian. Në arkivin e shtetit shqiptar ekzistojnë dokumentat e letërkëmbimit të mbretit Zog me Mussolinin, ndërsa nuk ekziston asnjë dokument ku Zogu të ketë kërkuar ndihmën e aliatëve të mëdhenj si Britania. Mbreti Zog ka kërkuar vazhdimin e negociatave deri në ultimatumin e fundit të Mussolinit, ditën të cilën ai në një mesazh në radio ju kërkoi shqiptarëve të mobilizohen për luftë. Në prag të zbarkimit të trupave italiane, ai u largua nga Shqipëria së bashku me mbretëreshën Geraldin dhe djalin e Sapolin Durleka. Largimi i mbretit Zog nga Shqipëria ka qenë gjithmonë një objekt debati për historianët. Sipas historianes Nevilanika, në arkivin e shtetit nuk ekzistojnë dokumenta që vërtetojnë rezistencën e mbretit Zog. Qendresa e mbretit Zog nuk pati, ai u nushtrua fatit që nuk kishte ç'të bënte, nuk bëri përpjekjet dhe loja që ai kishte bërë gjithmonë e dyshimt që jam me ty dhe jam kundra teje me politika që kishte ndjekur, natyrisht përfundimi do të ishte vetëm pushtimi. Jo vetëm veprimet e Ahmed Zogut, por gjithë ngjarjet e 7 prillit janë vënë në diskutim nga historianët për vërtetësinë e tyre. Vazhdimisht kërkohen ndryshimi i historisë në lidhje me pushtimin e Shqipërisë nga Italia, por sipas drejtorit të arkivit të shtetit Shaban Sinani, kjo nuk mund të bëhet pas studimit të dokumentave autentik. Në qoftë se pretendohet për të rivlerësuar historinë tonë të afërme duke përfshirë edhe 7 prillin, kjo nuk mund të bëhet pa ndryshuar burimologjinë dhe për fat të keq studiuesit që janë afruar arkivit qendror shtetëror për të këshilluar burime të tjera, të panjohura deri më tani, për rezistencën e shqiptarëve me 7 prill, është shumë i kufizuar, në një kohë kur bie fjala studiues të institucioneve të njohura italiane, siç është Universiteti San Pio i 5, kanë shkruar monografi duke u mbështetur pikërisht mbi këto burime. Pavarësisht nga mendimet dhe studimet e ndryshme, 7 prill i vitit 1939 shënon ditën e fillimit të një periudhe mjaft e errët për Shqipërinë, që pas përfundimit të luftës do të pasojë nga regjimi më i egër komunist në Ballkan.